matash klinike për këto zbulime që keni? Çfarë është kjo moj zonjë? Kjo është gruaja ime ama. Amandin, foli ro. Po i fatu, foli ro. Mirëmëngjesi, zonjë. Amandin, fol. Mirëmëngjesi. Më fal, si mund t'ju ndihmoj? Okej, atëherë personazhi është personazhi është një nga ato personazhe që ne i shohim çdo ditë, po themi, i, i thrasim në shtëpi me na rregullu ato gjërat. Pra janë ato personazhe që gjithçka bërës, i bëjnë ato. E ke gjithmonë nëpër këmbë një personazh, çdo institucion e ka, çdo, po them biznes e ka një personazh tjetër që e ka aty për t'i për t'i ashtu për t'i bërë punët. Është një personazh për mua është interesant, unë e kam pëlqyer shumë si personazh që në fillim edhe si thosh se më jep dorë edhe për, po them, për të improvizuar apo për të bërë gjëra që unë kam në kokën time për t'i bërë. Unë mendoj se ishte një shfaqje me, me ritëm, me humor e kështu me radhë. E falenderoj gjithashtu dhe publikun e Fierit që ishte sot i shumë në numër në premierë. Shpresojmë të jetë po kështu edhe nesër, edhe pasnesër, se jemi 3 ditë këtu. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Në në fakt është gjithmonë kënaqësi sa herë vim në Fier, edhe duhet thënë që Fieri këto kohët e fundit po bën shfaqje shumë të bukura, po mirëpret trupa shumë të mira, premiera shumë të bukura, rivënie, kështu që përgëzimet e mia për për këtë gjë të mrekullueshme që po bëjmë për publikun e qytetit. Ne kemi ardhur sot me një komedi, është një premierë ekskluzive për Teatrin Bylis, titullohet Klinika e Bukurisë. Një farsë e jashtëzakonshme franceze dhe tani jemi pak para premierës, mezi presim që ta shfaqim përballë publikut. Roli që unë luaj është ai i Amandinës, është një vajzë e re, me plot ëndrra, me plot dëshira, ka vetëm një defekt, është gjithkohën me nerva me bashkëshortin. Emër, po ti e di shumë mirë që unë e kam një çikë të vështirë të hapem. Po hapu Amandin, hapu si e bo si kasafortë zvicerane, hapu. Hapu se e bo si lidhje Vlore. Ma hoqe trurin. Sa bukur doktor. E keni qarë. Urime doktor. Kësaj radhe paskeni përdorur silikonin mbushës për bunker. E, publiku e priti shumë mirë, është një shfaqje që komunikon, është një shfaqje që lajmet për këto lloj zanatesh plasin nëpër media, me ndërhyrje të gabuara, me materiale të gabuara, kështu që në Shqipëri është në vendin e vet. Kjo është një shfaqje që mund të rri kudo, po në Shqipëri sidomos me këto që ne lexojmë lart e poshtë nëpër media, rri shumë mirë. Është emocion shumë i madh ardhja në Fier, nuk është hera e parë që unë kam një premierë në Fier dhe kam shumë kënaqësi gjithmonë. Publiku është shumë mikpritës, mesazhi i shfaqjes është që të tani sidomos në kohën e internetit të informohemi sa më mirë në çdo vend ku shërbehet. Sidomos shërbime mjekësore etj etj. Me Luçi, Luçi. Beno, të lutem, ku të vi nesër me gruan, a mund t'ja mbushni mendjen që të marri dy copë si këto?